ركن الرابع من أركان الإسلام صيام رمضان. Shtylla e katërt prej shtyllat islamit është agjerimi i muajit të Ramazan. Naam, fala budda min siyam shahr Ramadan. Pra është e detyrueshme për çdo musliman që të agjërojë muajin e Ramazan. Meta thabet ledejna dukhul e shahr, wajib alejna as-siyam. Atëherë, kur të vërtetohet për neve që ka hyrë muaj Ramazan, është obliguar që të agjërojë. Min tulu' al-fajr as-sadiq ila ghurub ash-shams. Min adhan al-fajr ila adhan al-maghrib. Numsik an al-mufattirat. Është obliguar që agjerime të filloj prej agimit ose prej ezanit sabajt deri në ezan të akşamit, pra kur të perëndoj diellet që të largohemi prej gjërave që prishin agjerim. Illa anna al-marid alladhi yashuq 'alayhi as-siyam hadha yu'dhar min as-siyam lakinnahu yut'im 'an kulli yawm miskin. Përveç ai cili është i smur me smur kronike apo ndajshme, ai nuk e ka obligim që të agjeroj, ai duhet që përveç jashtë agjerimit të ta paguaj atë me ta paguaj me një shumë që quhet fidje. Lakin hadha idha kana al-marad hadha da'im ma'a hadha al-marid yani la yurja bur'u la yurja yani ash-shifa' minhu nisra'afa as-sa'. Lakin idha kana yurja bur'u mata ta'afa min hadha al-marad wajib 'alayhi qada' al-ayyam allati aftara fiha min Ramadan. Fjala këtu është për atë smundje që është pra kronike dhe vazhdueshme, që nuk shpresohet shërimi i saj. Kërkojmë prej Allahut mirëqenie. Kurse ajo smundje që shpresohet prej saj shërimi, atë gjithashtu është i liruar prej agjerimit të saj, mirë po e kompenzon pasi që të largohet smundja. Na, yajtanib al-mufattirat wa kadhalika al-muharramat sawa'an kanat min al-fi'l aw min al-qawl athna' as-siyam. Duhet pra që gjatë agjerimit t'ju largohet gjëra që prishin agjerimin, edhe po ashtu t'ju largohet gjëra të ndaluara në formë të veçantë gjatë agjerimit. Wallahu a'lam. Allahu e din më së miri.